Historitë e atyre që ishin viktimat Adolf Hitler dhe regjimit të tij dëgjohen për çdo vit në parlamentin gjerman. Por kjo mundësi nuk ju dha të mbijetuarve, të cilët u deklaruan për orientimin e tyre seksual e të cilët edhe ndruan jetë ndër vite pa rrëfyer historitë e tyre të dhimshme. Prandaj kryetaria Bundestag, Barbel Bas, në përvjetorin e 78 të Holokaustit, ia dedikoi fjalimin këtij komuniteti. Për mua është shumë e rëndësishme që sot të kujtojmë ata që u persekutuan për shkak të orientimit të tyre seksual dhe identitetit gjinor. Pjesë për kujtimin ton janë të mbijetuarit këtu, në dhomë që flasin dhe na tregojnë për jetën dhe vuajtjet e tyre. Të mbijetuarit e fundit të këtij grupi viktimash kanë ndëruar jetë pa i dëgjuar ne. Pikërisht diskriminimin më të madh të këtij komuniteti e përjetoi Rosette Katz, si 6-vjeçare në periudhën naziste. Atë që unë duhej ta mësoja si fëmijë i vogël, shumë antar të pakicave seksuale dhe gjinore duhej të mësonin para dhe për fat të keq edhe pas vitit 1945, sepse kjo i bën njerëz të somur kur duhet të fshihen dhe të mohojnë vetveten. Para kësaj seance dedikuar të mbijetuarve të Holokaustit, kancelari gjerman Olaf Scholz ka përmendur sërish përditësinë historike të Gjermanisë për vrasjen e miliona hebrejëve në regjimin e Adolf Hitler.